Janë ditët e para të vjeshës dhe fill pasi shiu. Ne shohim si janë larë qijet, kodrat dhe lagjet e periferi në lindjet e Tiranës. Vreshtat me ullin dhe me rusht në kurorën e Tiranës I gjenë përthuaj në çdo fshat dhe në gurrën e vogël, ato janë vetë jeta, janë bukuria, pasuria e çmuar e banorëve të fshatit që gjithë edhe për shkak të ndryshimeve të mëdha demografike, jetojnë në 60-70 shtëpi të reja. Vreshtat me rrush të Sulejman Dervishit janë një pjesë e fytyrës së bukur të Gurrës së vogël. Sulejmani, ose Sula, është në moshën e pleqërisë së bardhë dhe për vitesh ka ndërtuar një vresh me mbi 2000 hardhi që ja ka zili gjithë fshati. Shesh I bardhë dhe shesh I zi janë kryesisht varietetet e rrushit autokton të Tiranës, por edhe muskati vende-vende. Me një histori sakrificash dhe suksesi në dy kohë, koha e ish kooperativës bujqësore të sistemit monis dhe ajo e jetës së re në demokraci. Një ditë punë këtu me vreshtave, I bashkojmë edhe unë, fill pas e ka pushuar një shi fillim vjeshte. Përshëndetje, mirë dita. Si e dashur Sul? Si dukesh? Mirë. Takohemi në kohë pandemie. Patjetër, shumë bane pranë me grush. Përsëri me grush, përsëri. Por mua më sjellin këtu aromat e vreshtës suaj. Aromat e rrushit që mbas disa ditësh do të jetë në tryezat tona. Po do të jetë në gotën e verës edhe në gotën e rakis. Patjetër. Nuk ka më bukur, nuk ka më mirë. Do ta gjej këtë, do ta gjej aromën e vreshtës suaj pra pikërisht në dialog që do të bëjmë bashkë sot. Është fillim jave, edhe fillim vjeshte, por e nisim nga historia e dashur Sul. Flasim pak për fshatin tuaj, për fshatin Gurrë vogël. Po, fshati Gurrë vogël, është I fshat I vogël që ka nga vetë emri që është Gurrë vogël. Prej 60 shpiq, të cilat merren shumicën me bekëri dhe pak me vreshtari. Dhe këto janë kemi nga pak, domos e përfaqëtohet se ajo është ka 5-6-2000 hektarë që a metë I 2, ma tepër nuk kanë bashkëshëtarët e mi. Edhe unë vetë, po me këta meren. Si fshat, është I vjetër Gurrë e vogël? Gurrë e vogël është dem, baba dem, e vjetër shumë. Për qindra vjetës? Po, qindra vjetës, janë dy gurrë, një gurrë madhe, gurrë e vogël. Dhe si pozicion geografik, duke menduar tani dhe hartën e Tiranës, ju vjeni dhe afër Farkës, po, Farkës e Vorbëve, ku jeta së fillë para mira vjetësh. Dhe... Ndo që edhe këtu në gurën tuaj, ka qindra vjetë që jetohet? Jetohet, qindra vjetë. Dhe bile farka me qenë me vorbët, diku këtu më të jes, kam përzbo thas, leshi me lesh dhije, kështu që... Interesant. Me ta trajset, me hebe, me thas, u kërkoshe shumë në trik. Po të është I hiku koha, e nuk duhen më ata, të është I gjithë të cili mundohet jetoj, me blektëri ose vreshtëri.